إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. E falenderojmë përzemërsisht nga thellësia e zemrës dhe shpirtit sundjuesin e madh gjithësisë, Zotin ton të dashur. Vëllezër edhe motra të nderuara, cilin mund të falenderojmë më shumë, ose cilin mund të falenderojmë tjetër përveç atij që na dhuroi dhuratën e madhe që quhet jetë. Cilin mund të madhërojmë, të lartësojmë, më shumë se sa ai që çdo të mirë që e pam deri në këto sekonda që po flasim, i kemi dhuratë për madhështisë së tij. Për këtë arsye e falenderojmë, e madhërojmë, e lartësojmë shëngjuesin e madh suprem të këtij universi. Shtohen lavdet, shtohen falenderimet, shtohen madhërimet kur ai na e shtroi neve autostradën e madhe dhe të bukur islame dhe ne hym në ta. Pra e falenderojmë që na bëri prej besimtarëve dhe besimtarëve, ose thënë më saktë, jo na bëri, por na shtroi rrugën. Ai nuk e shtroi vetëm për ne. I madhi Zot i qofshim atij fal, e shtroi për të gjithë. Islami nuk është vetëm për ne. Islami është për gjithë botën. Por ne e falenderojmë që e dha mundësinë dhe për ne, edhe ne ecëm edhe vazhdojmë ta praktikojmë këtë fe madhështore, që e zbriti i madhi Zot për asnjë arsye tjetër vetëm se për të mirën tonë. Dëshmojmë si në çdo xhuma që i madhi Zot i qofshim atij fal është një dhe një vetëm. Muhamedi alayhi salam, pejgamberi i tij dhe vula e profecisë. Vëllezër edhe motra të nderuara, dy gjëra e fusin njeriu në rrugën e mbar, po të dyja e çojnë në rrugë problematike. Në dy gjëra nuk ka tolerancë në Islam. Janë gjëra madhore, nuk mund tolerohet se mbas tolerancës tyre dy gjërave vjen shkatrimi. E para është familja, e dyta është shoqëria. Në veçanti për të rinjtë dhe për të rejat, të cilat akoma janë në atë fazën e formimit këtyre dy gjërave, nuk ka tolerancë, se nëse i toleron do bëhesh shumë pishman mbrapa. Ja ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ju që keni besuar të madhin Zot, runi veten dhe familjen nga dënimi i xhehenemit. Njeriu maksimalisht do të përpiqet për familje të shëndosh, që e udhëzon për nga e mira, dhe e përgatit terrenin e familjes tij për vepra të mira që e shpëtojnë nga dënimi i xhehenemit. Nuk ka tolerancë në familje. Gjysma e jetës dhe më shumë buron mirësia ose e keqja në familje. Qofse familja nuk ka unitet në të mirën, do kalojë në të keqen. Qofse nuk ka unitet në atë që urdhëron i madhi Zot për nga begatia, do kthehet familja në xhenem, qytet të botë dhe stres. Prandaj i madhnueshmi thotë ja ayyuhalladhina amanu, o ju që keni besuar, runi veten, bëhuni të mençur, bëhuni besimtar të denjë dhe besimtare. Runi veten dhe familjen nga dënimi i xhenemit. Si ruhesh? Me besim pra dhe me vepra të mira, s'ka ndonjë filozofi. Dhe ai që s'e ka bërë as i klasë shkollë e kupton çdo thotë, besosh sundjuesin suprem, krijuesin, menaxhuesin e madh të këtij universi, që përsosi detajet e vogla dhe makron e madhe në univers, dhe ky Zot përkthehet teorikisht në besim, pastaj praktikisht me vepra të mira. Çdo kush mund ta bëj. Qoftë në qytet, qoftë në fshat. Qoftë moshë madhore, qoftë i ri. Qoftë burr, qoftë grua. Zoti nuk i afroi njerëzit e vet duke thënë kush është më i pasur, jo është më afër meje, se kjo do ishte padrejtësi. Se disa kanë mundësi të pasurohen, disa jo. Zoti sa më i bukur ndër ju është më afër ke mua, se do ishte padrejtësi, se ai vetë ka bërë njerëzit lloj-lloj. Ose thoshte, kush është i bardhë është afër meje, e kundërta është larg. Hasha lillah. Ai vetë ka kriju ato.
Vetë don larminë e ngjyrave. Pra, drejtësia e të madhit Zot është që njerëzit i tha besoni dhe bëni vepra të mira, mund ta bëjë dhe i pasuri dhe i varfër, dhe i bardhi dhe i ziu. Mund ta bëjë dhe burri edhe gruaja, mund ta bëjë dhe ai që është moshë madhore edhe ai që është i ri. Si sa i mirë, sa i madh është Zoti dhe sa i dashur edhe sa i drejtë. E dyta, mbasi njeriu konsolidon familjen, sa aty do kalosh kohë të madhe të jetës, qofse aty s'ka mirësi, qofse aty nuk është mbjell solidaritet, qofse në familje nuk shkohet mirë, ajo fillon kthehet në negativitet dhe ajo kthehet në vepra të këqija. Mbas saj shumë e rëndësishme, që ndoshta edhe po ta kesh familjen e shëndosh, humb ke kjo e dyta, shoqëria. Ka thënë shënduesi, shiko tani panoramën kuranore në lidhje me shoqërinë. Thot, jaume, ja addu-dhalimu ala yadayhi. Ditën e gjykimit, kur zullumqari dhe kriminali han duart e veta. Pse i han duart e veta? Ke parasysh njeriu kur është stres madh han duart. Nga sikleti, nga stresi, nga tmerri, nga paniku, nga trauma. Jaume ja addu-dhalimu ala yadayhi. Ditën kur zullumqari thot i han duart e veta dhe thot mirë për mua, të kisha marrë rrugën e pejgamberit. Ajeti vijus çfarë thot? Mirë për mua dhe i mirë pas kam qenë se si u shoqërova me filanin, i cili më humbi mua nga rruga e drejtë dhe më çoi rrugën e shejtanit mallkuar. Pra je me bosh në familje, fillon ty të humb shoqëria. Thot leje besimin, leje veprat e mira se këto janë prapambetje. Leje se me veprën e mirë nuk shkon larg. Me veprën e mirë ngel mbrapa. Leje veprat e mira dhe mos quaj si vepër të mirë ose të keqe, se duke vendos kufi dhe pengesa, shumica e parave bëhen me gjëra të këqija, kështu që mos na bën halal dhe haram se nuk dum gjithë autostradë dhe s'dum në as i vend semafor të kuq. Megjithëse e din që pas semafor do bëj aksident, po prap pasioni dhe shoqëria e keqe e çon në këtë. Dhe thot luje bigjozin, meru me botën e femrave se kjo është jeta, pi alkoolin se që ti është burr duhet pish alkool, e mashtrim mas mashtrimi, intrig mas intrige, dhe kur ti e provon helmin e këtyre, s'ka vlerë mos se ajo të ka sundu ty. Kushdo qofsh, unë apo ju, kushdo që hyn në rrugë, shoqëria është diçka shumë e madhe. Jaume, ja addu-dhalimu ala yadayhi, i han duart e veta thot njeriu. Mos e bën veten tillë, po duhet dalësh ditë gjykimi me vëllezër ose motrat, me motrat mira, që jo të hash duart për të përqafohesh e të shkosh në xhenet. Në fillim thot kisha marrë rrugën e pejgamberit, pra Muhamedit alayhis salam, por çdo kush që ka qenë pasuesi një profetit kishte marrë rrugën e atij profetit. Ato që ishin kohën e Musas me Musan, ato që ishin kohën e Isas me Isan, ato që ishin kohën e Ibrahimit alayhis salam me Ibrahim alayhis salam, ato që kanë qenë kohën e Nuhut me Nuh, me pejgamberët e mëdhenj, me gjigantët e mëdhenj që ndryshun rrugën e fuqiplotit shumë djusit madh gjithësisë. Për këtë arsye mos i haro kurrë, dhe në veçanti të rinjt edhe të rejat, familja edhe shoqëria. Shoqëria ngaherë dhe kur është ndërtuar familja, sado që të flet nëna dhe babai, krijon problematikën e vet. Sepse ngaherë të rinj më shumë ndikohen nga shoqëria se sa ndikohen nga familja. Kohën e pejgamberit ton Muhamedit alayhis salam, këto gjëra nuk u toleronin. Kur njerëzit emigruan për në Medinë, nuk veshin ato asgjë me aspektin social dhe me kushtet për të besuar të madhin Zot. Tjerat për ato ishin mesatare dhe të vogla. Kur udhtoi profeti Muhammed alayhis salam për në Medinë dhe u krijuan kushtet e shoqërisë dhe familjes shëndosh, njëri nga shokët e vet u nis. Edhe i bën prit rrugës, ja bllokun. Edhe hypi në një maj të një kodre, edhe i kishte shigjetat me vete. Harkun dhe shigjetat. Po ato ishin shumë, ky ishte vete. Dhe ato i thonë, nuk do të lem ty ne të shkosh ke pejgamberi Muhammed alayhis salam. I tha, pse, çfarë po ju bëjun juve? Jo, tha, po kur ka ardhur në Mekë je boj pasur, tani po merr dhe pasurinë që e fitove midis nesh e po ikën. A tha, hallin e legëve keni? Po, tha, hallin e legëve keni. Se ky adhuron të Zotin, ato adhuronin legë. Ky esën rrugën e pejgamberit, ato esën rrugën e shejtanit. Kaq që ishte dallimi. S'ka ndonjë filozofi të madhe kjo botë. Edhe ai tha, qofse keni hallin e legëve, legët tha unë i kam lënë Mekë,
edhe i kam gropos filan vend. Merreni t'i gëzoni. Po njeriu vogël për lek se beson, edhe ato ishin shumë. Edhe thanë gjysma të shkoj të kontrolloj, gjysma të ri këtu se ky për lek nuk është kaq i sinqert, se nuk e ka kush është ky njeri që lekun e ka shkel me këmbë kështu. Pra mendoj që sa i po gënjen, edhe shkon gjysma. E hapin vendin ku i kishte dhënë nga afër shtëpisë tij, edhe i gjen gjithë pasurinë që kishte pas. Edhe vin. Ha i thanë ato ka gënjy, jo s'ka gënjy, gjithë pasurinë e ka pas aty. A mirë tham, tani që i morën pasurinë, le të iki. Pra e la Zotin këtu, le të shkojë ke Zoti vet. Dhe ky hiç jetë vazhdoi. Kur shkoi dhe hyri në Medinë. Ku po shkonte? Po shkonte atje ku ishte pejgamberi i madh i Zot. Ku po shkonte? Ke shokët e tij që ishin në nivelin më të lartë besimit, se po të rinte në Mekë ku besimi persekutohej, do të ngelten kopësht ose në klasë parë në besimin islam. Edhe muslimani e vërtet, besimtari dhe besimtarët vërtet, zvekon me të madhin Zot i qofshin fal atij. Po flas besim të nivelit universitet e sipër, jo të klasës parë. Edhe sa shkoi i del Omer ibnul Khattabi dhe disa shokë. Than, filan. I tha, po, asnjë s'dit asgjë. Tha, tregtia që bëre, pasuria që le, jebe kuke i madhi, Zoti i qofshim atij fal. Tha, ju ku e morët vesh? Sa asnjë se din, që ngjarë ndodhi midis meje dhe ato të tjerë do kthin në Mekë. Tha, për ty, wa minan nasi, me yesh nafsu ibtigha mardatillah. Tha, për ty ka zbrit ajet Kur'ani. Ku shëndosi madhi kishte zbrit Muhammed Mustafa alayhis salam dhe pati për njerëzve që shesin çdo gjë që e kanë të shtrenjtë, vetëm që të vazhdojnë dhe të kënaqin Zotin e gjithësisë dhe të jetojnë me të. E profeti kur i kishte zbrit ajeti kishte thonë rabihal bay'u. Tha kjo lloj biznesi dhe tregtie, kjo vlen nga i madhi Zot. Pra la pasurinë për të shku për të gjetë besimin. Mbasi gjeti besimin, ju kthye dhe pasuria. Mbasi gjeti besimin, jetoj dinjitoz. Mbasi gjeti besimi i ka gjitha të mirat me vete, gjeti kredibilitetin njerëzor, begatit e kësaj bote, begatit e botës tjetër, sot e ka shpirtin në xhennet dhe në gjykimi hyn në xhennet. Matematikë, ekuacion, jo fjalë. Kur shkojnë në Medinë e begatoi madhi Zot i qofshim atij fal. Pra po hym në një panoramë, në një këndvështrim real islam, nëse don ti që të kuptosh mirësi. Ne sot për pak ditë u bën miliona euro. Po çuditet shqiptaria sikur po bëjmë në shkencë madhe pse po bëjmë transparencë. Po çfarë bëjmë? Të vjedhim lek në fukaras. Çfarë duhet me bëj tjetër? Jo po si tjetri për 100.000 lekë shet edhe familjen e vet. Kush është ai është i paformuar, ai s'ka vlerë. Ai duhet mësu, është ndërsirë. Ai është i paditur, duhet dhënë dituri. Ai është i paformuar se s'din ekuacionet e jetës. Ai nuk e din parimin e jetës. Do thuash ti, kush është parimi i jetës që ti bën transparencë? Një po ta them, tjerat s'po ti zbuloj sot. Kush përpiqet me qenë i drejtë? Zoti sa harron atë kur. Mësoje, të begatoft i madhi Zot ekuacionin e madh hyjnor. Kush përpiqet të jetë i drejtë dhe të jetë besnik dhe don t'ia çojë fukarasat e që i takon, Zoti sa harron kur atë. S'ka kuptim. Harun Rashidi dhe një dietar kur po udhton Harun Rashidi kishte gjysmën e botës së ndim. Edhe takoa. I tha Harun Rashidi dietarit, më këshilloni nga ai ca këshilla të vyshme. Tha Harun, tha fol. Tha ti mret, e një i varfër atje, s'kena i dallim. Jeni të barabartë. Si tha të barabartë, nuk kam gjysmën e botës. Në varr tha të shkoni të dy, po leja tani atë muhabet. Edhe u kënaq Haruni. U kënaq nga këshillat e vyshme që i dha, se gjithë ato që kishte në oborin mbretër i bëshin servilizëm për të arrit në një monedhë më e kap më shumë, për të ushtuar rroga. Kurse ky i foli drejt, tha mos e mba veten si të madh kot, se edhe ti dhe më fukara i botës jeni i soj. Tha si i soj, kam gjysmën e botës. I soj pra tha se në varr do shkoni. Dhe në varr shkon mbasi varr kohë. Varr janë. Edhe u kënaq, i tha dëgjoj. Ti e di pushtetin dhe shëndimin dhe çfarë kam dorë. Tha kërko çfarë dush. Ky dietari u mërzit, tha, a të themi diçka? Po i tha Haruni, kërko çat dush. Tha, s'pas e kuptu Zot fare, që e ke gjinaf. U mërzit, tha simër, unë po du të nderoj, tha, kurse ti, tha, vlet kështu. Tha të flas, sepse pas ke ngel, i vogël, një kuptimet, islam, pas ke qenë larg kuptimit madhit Zot. Tha pse, çfarë bëra? Tha, si mendon ti, se ka mendu i madhi Zot vetëm për ty, edhe për mu s'mendon fare. Ky është kuptimi jot për Zotin.
Që po më thu çfarë t'japun ty. Pra ty t'ka bot fajin e botës, ti ka dhënë gjitha dhe Zoti është i padrejtë, menon vetëm për ty, e tjerë të gjithë dhe na ka harru. I ktha mësoj islam. E tallëm unë herë me tifozët, për shembull dikush është me Juve, dikush me Realin, dikush me Barcelonë. To ekipet e mira fitojnë zakonisht. Kur humbin ai herë mërziten tifozët. I them pse vetëm për Realin do menoj Zoti. Se vetëm për Barcelonën, ekipi tjetër asnjëherë s'mendon Zoti për ato, duhet fitojnë gjithmonë. Nuk ka me fitu vetëm njëri gjithmonë. Zoti i gjithësisë i rakordon. Dje herë njëri, i herë tjetri. I herë del njeriu vitit njëri, vitin tjetër del tjetri. Pra mos u mërzit. Xhelozia e madhe, sepse po qarkulloj emrin kështu, jam duke plas disa. O vlla, vitet ndryshojnë. Mos u mërzit, vit mas vit. Puno, jo po kene gjithë vitin të fletë su po unë pëse s'jam. Ku të shkosh ti? Ti ke fletë. Mos hasha lillah, s'ke fletë, ke po zullu me bilës. Thu po unë pëse s'jam. Do shta ke morë pasurin e poplit, e thu po unë pëse s'jam. Ke po zullu me pa fund, gjithë kohës me femra, po unë thu pëse s'jam fund vitit. Ku ti është fund vitit, ti s'ki asë fillim as fund. Fillim e në fund e në mes vitit du t'jeta i që kontribo për shqiptari. Mos u mërzit. Çfarë të mbjellësh atë do korrësh. Mos u mërzit. Çfarë të mbjellësh do korrësh. Bollet të keqe do gjesh. Bollet të mirë do gjesh. Njerëzit janë budollëj. Sa do munohesh dikush me i manipulu, me bot mirin të keqen mirë, nuk ndodh kjo. Mos mendo se njerëzit janë budollëj. Njerëzit shohin mirë. Njerëzit dallojnë çiftyr. Njerëzit dallojnë veprim. E njerëzit duan të mirin, e urrejnë të keqen. Por disa janë duke plas, mos plasni, po punoni. Mbillni që të korni. Lloj tjetër do vuni gjithmonë. Për këtë arsye, i madhi Zoti qofshim ati fal. Na mësoi neve dy gjëra. Besim sinqert edhe vepra të mira. Nuk ka mundësi, mësoje këtë. Unë e kam ditë. Ne kemi vonë një shprehje që është bërë epike dhe ne e kemi gjetur ndërtjetar. Vendose Zotin pari, s'do mbetesh kur i fundit. Unë tani mund të ndroj, në qofë se do në ti dhe zënë vend, ve Zotin të parin, do bosh i parin. Jo po vura vetën të parin, e rri i fundit. Kaq, kjo është formula më e qartë si drita diellit në Islam. Vendose Zotin të parin, pra unë këtu në mimber nuk kam hyp me të regu kush jam unë, kam hyp me të regu kush është shëngjos i madh i gjithësisë, kush është libri që ka zbritaj, kush është pejgamberi që ka dërguar dhe kush janë misionet e këtij libri të shenjtë. E ke fitu davan. Po jetoj gjithë kohës për të lavdru veten, e thu pse mbeta i fundit. Fund ke për mbet, se njerëzit nuk i duan ato që lavdrohen. Njerëzit nuk i duan me ndërmjet. Kurse kur ti mundohesh me shpirt, me zemër, me mendje, me jetë, me mision, me kuptim, ti tregosh njerëzisë teorikisht kush është Zoti i gjithësisë, me pasion. Dhe pastaj praktikisht me vepra të mira, edhe pastaj Zoti të nxjerr pa. Kushdo që e bën këtë, po të ndryshoj, të filloj të bëjë të këqija, e poshtron i madhi Zot. Do e dëgjosh Kur'anin. Ju izzu limen yasha, wa yudhillu limen yasha. Tha lartëson atë që don, e përul atë që don. Ti mendove në start që po u bona miliarder u lartësova. Jo, më Zoti ka vendosur me të poshtru. Mbaroj. Wa me yuhinillahu, prap Kur'an, esencë, kuptim. Wa me yuhinillahu, fema lahum min mukrim. Thanë cili kanë vendosur me poshtru Zoti, s'mu ta nderoj atë gjithësia. Mësoje Islamin me pesh. Edhe profeti alayhis salam këto ka pas qëllime. Për kujdesin për jetimin, për kujdesin për të varfrin, për kujdesin për atë që kanë nevojë. Edhe ishte i ditë i vjen një jetim. Me këtë e mbyll hutbën e sotme. I vjen një jetim. I mërzit lotët i rrjedhur. Çfarë kishte ndodhur atij jetimi? Kishte një baçë të vogël, kishte komshi njërin me një kopsht të madh me shtëpi të mirë. Kishte boca lekë të vogla dhe tote me vonë një mur midis pronës dhe pronës atij tjetër. Aty ku ishin kufit, kishte i pemë për i hurme, që bonte shumë hurme. Edhe i tha ati komshio, ti ke gjithë të mira. Unë jam rritje tim. Ti dha, ke pasuri, unë kam pak. Po du ta kem kufirin tim. Kjo tha hurma na pengon. Ishte mund mesoj për bela. Tha, o ma jep ti mu. Tha, mo, ka shumë sa ka du ma japi. Tha, o ma jep, ose e prem. Jo, i thaj. As e prem, as ta jap. Le e murin. E u mërzit. E një hap të syt,
Ku të hapër sytë sot, as njësë një mo. Hapi sytë, ku t'i qonë të sytë ke pejgamberi Muhammed a.s. Mbrojtësi njerëzve në nevoj. Mbrojtësi njerëzve në halë. Qëllimi i jetës atij ishte që atë që është në hall ta nxjerrë nga halli. Atë që është mirësi t'ia shtoj mirësinë. Atë që është krenar t'ia shtoj krenarinë. Atë që është i begat t'ia shtoj begatinë. Atë që është në nevojë ta nxjerrë nga hallet e kësaj bote. Kjo është filozofia e qartë islame. Edhe shkon ai me lop ndërsy, aty ishte Ebu Bekri, Omeri, Osmani, Aliu, Ebu Dahda e Mera. Shokët që i lanë gjitha për të qenë shok. Kto që po thojshim shoqëria. Shoqëria mirë të bekon. Dhe tha o pejgamber. Tha fol. Tha kështu me komshiu. Tha kështu e ka bërë, po. Tha i tha dy shok, ma thirr. Edhe thirrën atë. Ai ishte i fiksum, ishte pak koprat. E i tha profeti Muhammed a.s. Tha, gjej zgjidhje jetimi. Jo, tha, s'ka zgjidhje, s'kam çaj bëj. Po tha, jepja. Hurmë, një pem hurmë. Jo, tha shenja. Ose gjysma më takon mu. A e për gjithë sundate mu. I tha një gjohë. I madhi Zot do t'japi një pem hurme në xhenet, ipja jetimit. E kur e thotë profeti ka mbaru, tha, te pem në hurmës, ipja jetimit, ta japi Zoti në xhenet. Ebu Bekri, Omeri, Osmani, Aliu, Ebu Dahda, thojshin, si s'ja mund kyta kisha këtë shansë. Kurse ai stoik fare nga ansarët ishte, tha, jo, këte du këtë botë në xhenet kismet. Xhenet, jemi të bëjmë veprat mira, kam gjë tjetër, këte joje. I fiksum për kopshtin e për to. Ebu Dahda ishte i shok aty ndër to të mëdhejt. Ishte Ebu Bekri, Omeri, Osmani, Aliu, gjigantët e mëdhejt, besimit real, jo në kopsht. Edhe ky Ebu Dahda që ishte një prej tyre kishte i kopsht, më shumë se i hurmë, kishte shumë hurma. Edhe shfrytëzoi rastin. Tha, unë nimoj jetimin, Zotin që të kemi i kopsht për xhenetit, pra hym në xhenet, kë kuptimi që do kesh në xhenet një hurm, me fjalë hyn në xhenet. Tha, ky i shkreti s'e përfitoi. Veprat e mira. Unë tha, nuk e fal. Besimtari 100%. E mori veç këtë që sipte hurmin dhe i tha një gjë. Ti e di kopshtin që kam unë? Tha, po më pëlqen shumë. Ishte i fiksuar. Tha, unë ta jap ty atë. Ja jep hurmin, ja jep një pemë. Tha, me madhon gjithë i mu, ja jap, tha, me qef. Tha, kështu do ta bëj. U kthy dhe i tha, ja Rasul Allah. Tha, o pejgamber. Tha, fol, nëse unë bëhem sebeb, tha, që ai ta marrë pemë në hurmin. A e ka mund shpërblimin e xhenetit? Tha, po e keti ty të takon. Kush nimon jetimin, në xhenet shkon. Ka thonë pejgamberi Muhammed a.s. ene wa kafilën jetimi ka hatej. I ka ngret dy gishtat kështu dhe ka thonë, unë dhe i që përkujdeset për jetimin kështu dhe jemi në xhenet, ka qafër. Se feja s'ka fjalë. Ton vepra, atë që e thu, du të me e bo, sa ke mundësi. Dhe ai i tha, e ka mund e i dukumi Zotin shpërblimin. Tha, e keti shpërblimin. Tha, atere e bëjmë marrëveshje. A dëshmoni ju, i tha pejgamberi dhe shokëve të vetë, të dy dëshmitarë, të dy ato që bën kontratën, këto e dëshmojnë. Tani, emocioni, dëshira për veprën e mirë, ishte midis një shoqërie të nivelit shumë të lartë, që e hipshin kopshin qast, po gruaja në shtëpi, po kalamajt, edhe shkon, po tu ec rrugës, tu menu si do e presi gruaja. Edhe kur shkoi ke dera, nuk i ra derës, po nga jashtë. Tha, o bashortja ime e dash. Tha, fol. Tha, e shita bustanin dhe shtëpinë. Kishin ato, prap, po këte kishin të veçantë. Tha, e shita. Tha, hajër qoft, kujt. Me i fjalë nusja si na iku kështu se e kemi të veçantë. Tha, kujt. Nusja vërtet. Tha, të madhin Zoti ja kom shit. E ai do m'japi xhennet. Tha, hajër qoft të bashort. Sa bukur e pas ke bërë. Tha, hajër qoft, kujt, të madhin Zot, tha, me na dhon neve xhennetin e bega. Tha, hajër qoft. Sa bukur pas ke vepru. Edhe bashore pa e zja, një ti marrë fmit, një dalë, një shku ke shtëpia tjetër. Një ta marrë atë, një ti dhe mere, ta gëzosh, ta ipja hurmën e jetimit. Ipja pemën e hurmën e jetimit. Edhe i ka marrë fmit, pa e zja. Ajo që i bëhet në emrin e të madh i Zotit, ka fjalë më. Ajo bëhet e pastër, e rregullt, e bukur, e mirë. Kaloi në shtëpinë tjetër,
edhe ata e lanë emrin e Zotit. Ai shkoi, ja dha pemën. Sot vëllezër motrë nderuara kanë vdekë të gjithë ato. Edhe ai që kishte mendje ke kopshti, edhe ky që e dha, kush ka fituar? E ata jemi masimie ka 240 vjetësh. A fitoi ky që u tregu Koprac, apo fitoi ky që ai do vdiste në fakt, ajo s'dihet a ekziston mos i kopsht. Jo, fitoi ky që po e përmendim ne mbas kaq kohësh. E Zoti inshallah ja ka dhënë atij xhenetin, e na jep xhenetin gjithëve ne, amin ya rabbal alamin. أقول ما تستمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. ألا إن أحسن الكلام يبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام. E falenderojmë vëllezër motra të nderuara Sumdusin suprem këtij universi me të gjitha falenderimet e mira që i takojnë atij. I themi si çdo xhuma i madhi, Zot të qofshin fal, na i fal gjitha gjinave të jetës tonë. Na fal neve, familjen tonë dhe gjithë umetin e Muhammedit alayhi salam. I madhi Zot fali, mëshiroj, begatoj, lartësoj dhe nderoj baballarët edhe nënat tona. I madhi Zot ato që kanë ndru jetë, ndriçoja shpirtin atje ku e kanë. I madhi Zot arsimoj, bëjt moral që më fali dhe mëshiroj të rinjtë dhe treja tona. Sundus i madhi gjithësisë, fëmijët tanë bëj dietar, shkencëtar, hafiz Kur'anit famlar. I madhi Zot të qofshin fal, musafir jemi në këtë botë. Kur t'japim shpirt themi fjalën la ilaha illa Allah dhe ti në ato çaste ti jesh i kënaq me ne. I madhi Zot na jep xhennetin e Firdausit, na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhenemit. Qofse i madhi Zot jemi nga banorët e xhennetit, na mundso ta shikojmë bukurinë, lartësinë dhe madhështinë tënde dënetar. Pa dyshim, Sundus i madhi gjithësisë, ti je më i larti, më i miri, më i nderuari, më i bukur. Zoti i gjithësisë, kush është i smur për ne shëroje sa më shpejt. Ai i cili ka shëndet kur mos pa sëmundje me sy. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allah yamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqim as-salah.